Se si e merr gjithkusht si mës patjet ajo se kutit vet. Dhe ai veprim merret një fjalë kaq. Çdo femër do e kishte ngrit zërin. Ne i themi që është ndoshta e dashura e vet s'do e kishte ngrit, po t'ia bënte asaj. Po çdo femër do se isha me bikini. Po të dashur së vet, që ajo kishte plas gjakun mbi. Po ti jam gjaku s'plasë shkolla se s'fagush. Po s'fagush bën të plas gjak këtu pa hajde të shihmë se ne i bot trimat më. Nuk kanë të bëjnë trimat. Ju lëshulje burrnie. Eriola, dëgjoj Juli, nuk ka kollë që njëri me plas gjak këtu se. Jo, s'ka flakën jashtë në sekonda. Mos na i bëj trima kot pacient, t'lutem. Ka security këtu që të ngrejnë ajër në sekonda. Nuk është ajo, por që njeriu kur e merr euforinë, merr euforia, merr ajo, domethënë që un jam kreativ. Dhe është një ciklet të madh për gjona që s'di çat bëj dhe tak bën një veprim që si shkon mendja që mund të jetë i keq edhe kaq. Bravo. Thot nganjëherë dhe llafet e tepërta. Tani janë duhet të shfrytëzoj situatën, tu bë llafe për ty atje, shfrytëzim situatën kështu e pastë. Nuk po e shfrytëzon situatën fare, disa keq po ndihet. Kush? Shkosh i fal. Jo ai më tjerë që ja të formë. Prandaj po ai realisht nuk ndihet shumë keq. Kam hik mas fjalës fundit që më tha, kur ti limitojnë vej limit veprimeve me mua, Romeo, i kam thënë. Ja listova tre veprime, kjo ishte gjest, jo fjalë. Dhe tha, kur ti vën limitet tjerët, që i bie, falja jote bie, kur ti vën limitet tjerët, tha do i vë dhe unë. Këtu unë nuk preva. Nuk di gjë, nuk di gjë. Nuk me fol fare për situatën tënë, se duhet të ngarkoj. Po gjëja që më ka bë mu për shtypje është kjo. Që ta bëri ajo të gjën dhe të kërkoj një ndjesë edhe vazhdoj për rrugën e vet. Pra, i dha prioritet me un kap me kundërshtarin, me fol për. Po, e din çfarë bëri kur shkova. Dhe un po të mos ju ndërhyj këtyre i thash, më kërkoj prapë ndjesë. Rike dhe i thash vej limit veprimeve me mua, e din çfarë më tha. Kur ti vën tjerët limit ta veprimeve. Ku shkoi ndjesa jote? Ai nuk ishte as fjalë as term, ishte gjest. Orio, nuk e mendoj. Më merr veç që mund mos fol për situatën e Heidit me Julin. S'ta ka bë me keq, ti e di. Hiqi a kokën Romeo. Ai ti është kapaç që ta kanë bë të tjerët. Jo se kanë bë të tjerët. Jo, atë nuk e ka dërt këtë të së dysh në kokë, po jo me bikini e shtrime kështu ai 1,84 m. Mos Romeo e ka dërt në dekolte. Nuk e ka menduar kështu. Kur ka kërku diës shkova i thash ka motor. Kam vla jashtë dhe tjera pse s'kam burë këtu. Jo, e din që më thash, i thash i viu limit veprimeve tuja kur t'ju ven tjerët, tha pas ndjesës. Unë e kam në gjesin që i pritet koka Romeos, unë tjetë kush do ven dhe Johnny Depp vën dhe aktor, ama gjesti jam trupin time, në fëturën time. Dhe po të shosh gjestin nga lartë. Mos, ja thash tre herë dhe i kam në hedhuin në trup pas taj. Shduku që këtu që rohu që këtu. Nuk e kam menduar. Nuk e nuk. Jo që justifikohet. Mos më vjen zonë mbyllë. Jo, nuk du. Jo, ajo s'deshi më dhon zonë pa ne hiku. Unë isha kam i orën dhon trefimit dhe kur dal kjo s'ish dal akoma. Kupton se shoka nuk më vlo, kaq shumë. Dhe prandaj tani ajo ka hyrë në banjë Francesca për mos më bë këto komente tash. Dhe ne vim tash ja bëjmë prapë këto komente me radhë. Kjo është kalamat. Çka ka ndodhur pa, çka është bën? Ky është problem që s'duhet më ja bëj më asnjë koment, as më s'më bëj më forcë. Rikthej, më jep mund çikët. Kur të t'i vejnë limitet të tjerët, e ka fjallën për eglën që ka folë... Nuk di gjë për që e ka. Ka fjallën për mund që ja ka me djerë kokë sajt dhe... Në kokë me bluze, po jo në pishin. Me bikini. Nuk ka rëndësi që a bëju më, dhe s'ka rëndësi kujt ja bëju unë. Dhe ti ka kush e bënd dhe si e merë e i person. Sa ju mund mos ta ketë problem, ti e ke problem, kjo ka problem, mos e ka problem, kush në cika. Êshtë gjest seksis, nuk e kontentime. Një gjë, o, Eriola, në këtë rast fitet unë ti. Leri tjera tjetë kanë përcetimin e vetë për çdo gjë. Është e vërtet kjo që a i bëri këtë gjestin me Riolën, Riola reagoi u prek shumë dhe a i e ka menjen së qarohet me ty, po, kapet me ty. Nuk e mendoja i shlarë. Nuk e mendoja i shlarë. Dhe i shtova i nejta aty. Ashtë e vërtet kjo, po së shkri momenti. Eriolës i kishte nuk ka shkruaj momentin ja diskutuar kësaj, po çfarë ja thonë? Masi veprim. Jo, ne kemi diskutuar se sa ka lajmë. Gjë që bën nuk i mendon. Nuk du ta kaj bë një lidhë zgjive të se këtu nuk ishë mange do të njerëzve, nuk du t'hy prap në banjo, t'i lutën. U për ne bëjtë dhe, kjo shko në banjo, hika mos me i dhenë zë. Po pra, po. Dhe hyrat e qunat, që të mos këtë radhë të gocat. Po.
U fikën censore drita prap, isha në atë që të sintime. Mos me net, këtu me Markush në krevat, me më thanë që ndodhi, që asë ndodhi. Doja të kaloja me vetën time, vi këtu në gje komente, zdu. Falec asë do, zdu. Falec asë do. Më vidhja tërë për që a foj ikën. Mos në e boni këtu mua betin, Franciska. Po dhe ke vëzën kështu, të ndonë. Shiko, e tim që se ke për me të keqë, këtë ne kena ty mu që jetoj me ty mërmur. Po që të bëjmë, se ku të në që e kam për të keqë? Ka komendin dhe është mërzitur, kur ti për në komendin, mërzitet mërmur. Që në komendin, më i bëjtë është vetëm falë, më? Ti është përkashë. Vetëm falë kam thëmë, në gjithë kozë. Po tim, po rriqetë. Unë se mora, unë e kërkove i herë, pas e më thirën dhëmë të rëfimit, se mora veç fare që ishte. Sa së të do marë rëfimit si ishte, Liam, më thashtë.